Në objektin e gjykatës themelore në veri të Mitrovicës në gjykimin për krime lufte ndaj Oliver Ivanovic dhe 4 personave të tjerë, sot dëshminë e tij ka ofruar dëshmitari Faik Hyseni. Hyseni ka thënë se në shkurt të vitit 2000, Oliver Ivanovic e ka plagosur në kokë dhe familjen e tij bashkë me 48 familje të tjera i ka dobuar nga lagja 7 shtatori në veri të Mitrovicës. Dëshmitari Hyseni gjithashtu ka shtuar se Oliver Ivanovicin e njeshe 35 vite dhe se ka thënë është rritur dhe është shkolluar nga shqiptarët e Mitrovicës. Seanca e radhës ndaj Oliver Ivanovic dhe 4 personave të tjerë do vazhdoj me 11 mars.